Të ndërruar shikues, mirë mbrëma dhe mirë se keni ardhur edhe këtë të njëjtën një foftes këtu në televizionin Sot Shtat. Sonte në fakt do të kemi një foftes artistike, do të flasim së shumti për libra për të rritur, për libra për fëmi, për programe me autorsi për fëmi, për naturisht edhe për ekspozita. Të gjitha këto i bashkon një emër, ai është Arben Trabicka. Bëni mirë mbrëma, të falenderoj shumë që i ke thënë po ftesës për që një foftes në Sot Shtat sonte. Edhe unë ju falenderoj për ftesën tuaj. Shumë faleminderit që i prezent. Ka qenë në fakt një ftesë e kohëve më parë që t'ju kisha në studio, pasi ju më dhatë një libër. Është fjala për librin Këndvështrimi Tjetër Jetës. Është një libër në fakt që vjen mes sferës filozofike e psikologjike, ose le të themi një libër që ndahet mes filozofisë dhe psikologjisë. Futemi në ujrat e librit. Regjia do të më ndihmoj ndërkohë dele dhe kopertina e librit në ekran. Për ty në ujrat e librit, kjo është një libër i cili për mendimin e shumë njerëzve të tjerë që kam biseduar, është një libër që nuk do të më ngoj nga asë një shpi. E kuptoj, nuk do të më ngoj bibliotekës. Sepse ti kam prej kushtotem të jetës. E shumë i thjesht për kuptuar, se për arsye se çdo problem që kam edhur atje, shpjegoj me shembuj të thjeshtë nga jeta. Pra, ju çdo lloj problematike i përqasni shembullin e duhur. Pse këndvështrimi tjetër jetës? Në ç'kuptim vjen ky këndvështrim tjetër jetës? Sepse kështu është formuar jeta. Si? Bëjmë një sqarim nëse mundet. Çdo kush e shikon nga një këndvështrim. Të njëjtën gjë. Këte shikon ti bardhë e zi, unë e shikoj zi e bardhë. Ose dhe me ngjyra e kundër ta. Ose dhe me ngjyra. Varet nga këndvështrimi që shikon shdo njeri. Ka optimizm libri juaj, duhet me nduar gjysma e gotës plot për të dal nga të gjendjet e vështira, të bezdisura, të mërzitshme? Pikërish, prandaj është dhe këndvështrim. Që edhe i që shikon gjysën bosht, atë të mund të shikon gjysën plot. Pra ju për cilë një optimizm në përmjet libri tuaj? Po. Si se thashtë dhe më parë, kam prekur çdo temë të jetës aty. Sigurisht lezuesi besoj ka gjetur vetën, ka kohë që libri ka prekur duar sy lezuesish? Nga të gjithë lezuesit ka marë komente shumë të mira. Ndërko komentet nuk mungojnë, nuk ka mundur të nxjerr disa prej tyre. Skënder Rusi thot, këndvështrimi tjetër jetës, një autori të ri që përcjell një letërsi të re. Kosho Qendro, aktor nga Korça, guxon dhe trajton, Beni thot, tema të dy shkencave që i kanë trajtuar shkencëtarë të mëdhenj. Edhe për këtë duhet komplimentuar në fakt puna juaj, Ben, sepse është pak sa, le të themi, e vështirë përqasja kur emrat të mëdhenj shumë filozofe dhe estetë kanë mundur t'ju afrojnë atyre. Është mbi 13 vjetë e punë. 13 vjetë punë është ky libër. E mos më tepër, po. Edhe për ta mbaruar edhe me një tjetër opinion nga Indiri Dimitër Orgocka, shkolla e jetës është me thella dhe me gjetur se fjalet në letra. Që si që duket për këtë setrën tuaj të qasjes në këtë fushë? Këta pamarë si si jam miqtë e mi të mirë, për sëri i vlerësoj për të... Opinionet e tyre që kam përcjell për librin. Po pa tjetër, ndërkohë ju në parathënin e librit, përmeni edhe mësuesjen e pianos. Ndalemi pak të mësuesje e pianos. Ju keni jetuar në Greqi në fakt? Po, mbi 18 vjetë. 18 vjetë. Mësuesja e pianos, si gjithë fëmijët e tjerë që kisha në patronash, i ndihmoja në problemet e tyre një në teatrën, në çdo lloj problemi, sidomos në probleme sociale dhe me familjen. Çfarë kjo mësuesja? E themi dhe emrin dhe e përshëndesim, Rom besoj mësuesja. Jo, është vajzere ajo, thjeshtë mua më mëson të piano. A ju mëson të piano? Të cilën piano më ke mësova kur, mësova dzojzin, baterinë. Aha, ju mësot baterinë. Një Viki Manusharidhu, edhe sot po flisja me atë. Qëfar ju ka mësuesi ju e pianos? Pse nuk ben një liber me këto gjera që bisedojmë bashkë?
se nga ana psikologjike mund të ndihmoni shumë. Ndihmoja shumë njerëz gjatë gjithë kohës, gjithë këto vite. E kisha kështu si dhunti. Ju e dëgjuat mësuesen, nuk besoj që e keni dëgjuar në fillim. Nuk e kam dëgjuar, derisa i ardhi koha tash i për të bërë për të realizuar këtë libër. Libri ka rënë dorë besoj me autograf mësuesës. Akoma më ka rënë se tani jam në përkthime sipër, nuk kam vërtetuar akoma në greqisht. Ju doni t'ia çoni surprizën me gjunë Elena. E kuptoj edhe këtë pjesë. Uroj që sa më shpejt të mbaroj edhe versioni i përkthyer në gjuhën greke dhe sigurisht le të themi kumbari i kësaj pune, ajo që ka shtyrë në botimin e këtij libri. Pra, opinione nga njerëz të ndryshëm që sigurisht ju e keni sjell edhe keni formësuar këtë libër. Do doja të ndalesha pak tek disa kapituj. Për shembull, ju thoni dashuria. Çfarë drejtoni te kapitulli i dashurisë? Dashuria kam gjetur një... Si vjen në këndvështrimin tuaj? Kam gjetur një gjetje e cila thot, nëse e kthejmë mbrapsh fjalën dashuri, çfarë ndodh? Ri me dashje, qëndroj me dëshirën time. Domethënë në dashuri duhet nuk duhet të imponosh ti dashurinë. Dashuria vjen vetë dhe ngelet. Mirë, po ishte ushqesh dashurinë është një luftë e madhe. Se është një për ditëshmëri. Po, sigurisht. Dashuria ka shumë, është një kapitull shumë i gjerë dhe besoj se në libër ka për dhe faqet më të shumëta. Dhe... Përcillet si një moment... Përcillet nga një këndvështrim tjetër. Që... Jo si që kanë mësuar gjithë njerëzit dhe të ne, po nga një tjetër këndvështrim. Po qëndrojmë pak këtu të këndvështrimi. Në që se zbuloj këndvështrimi nuk do lexonin libër. Jo, shpjegojmë vetëm këtë këndvështrim edhe gjërat e tjera lexuesi le të rikthehet në libër. Për ta bërë edhe pak më tërheqëse kërkimin e librit në librari. Okay, dashuria atëre nuk është momentale, nuk krijohet nga një shikim ose nga një prekje, nga diçka. Dashuria lind bashkë me njeriu. A lind bashkë me njeriu? Po. Se ne ndonjëherë themi që është shikim, prekje. Ajo nuk quhet dashuria, ajo quhet thjesht një marrëdhënie. Qoftë seksuale, qoftë marrëdhënie reciproke që mund të jetë, po, në përditshmëri. Ndërsa dashuria është një gjë shumë e madhe. Dashuria vjen që nga lindja. Që pa lindur fëmija, dhe sa rritet që bëhet pra në këtë fëmija. Në këtë rritje, në këtë grow up të jetës, e kuptoj. Në qofë se nuk dashuron... Përshëndetë mindi transcendence talë, edhe transcendenca futet të kjo pjesë, besoj. Po, pra, në qofë se nuk dashuron njeri ju gjithë shka, nuk mund të dashuroje ty ose mua ose tjetrin, ose bashkëshortin, pra, ose... Pra kultivohet, po thoni ju. Po. Vjen se një ndjenjë gjithë përfshirëse. Dhe pasaj njerëzit stacionojnë me emrat përveçëm të kjo dashuria juaj. E shkoj që jeni pak i rezervuar në shpjegimin e kapitullit, se ndoshta është edhe më interesant i librit, po ja që më bëri përshtypje dhe mendova që të sqarojmë diçka më tepër. E shkoj nga një tjetër këndvështrim, sepse unë e shikoj ndryshe. Nuk mund të imponosh dike të dashuroje. Në qofë se dashurojesh, është dashuria është reciproke. E duhet të vinë nga dyja palët njësoj. Sigurisht, duhet të japësh dhe të marrësh. Për të lidur me një person. Kështu që aty është dhe sekreti i cili... Zbulohet në libër. Zbulohet në libër. E kuptoj, ju insistoni që është... Dashurinë zakonisht e shikojnë që në filore, që në kopësht, që në... Po normal, ka konotacione të ndryshme fjalla dhe kuptimit të shërës. Për indrit, nxisin fëmijët që në moshtë të vogël për të dashuruar. Ndërkohë, është konsumuar e gjithë dashuria, kur vetin moshtë në pjekurisë. Po sigurisht, ka disa lloj dashurisë. Nuk mund të... Për atë dhe unë për familjen, po e kuptoj, për miqë të shokët, edhe afeksioni. Vjen një moment që stopon pëse. Që që duhet shumë kujdes dhe duhet zdo njëri të kultivoj ditë për ditë dashurina. Për të patur një jetë të dashuruar. E kuptoj. E si puna e karmës që t'japërsh edhe duhet marrës dashurin.
ose atë që mbjell atë do të korësh. Po. E kuptoj. Ndërkohë një kapitull tjetër interesant në librin tuaj, e citoj këndvështrimi tjetër i jetës, pra citova titullin dhe njëherë, janë dhuntia dhe talenti. Dhuntia dhe talenti janë dy gjëra që i kanë të gjithë njerëzit. Me po shumë pak janë ata që i përdorin ato në përditshmëri. Si armë të forta, po. Për të çarë dhe për të ecur në jetë. Dhuntia është detyrë e prindrit, është detyrë e edukatorit, e mësuesit, për të nxjerrë dhuntin e talentin e fëmijës. Po natyrisht, duhet dikush të bëhet sebeb që të dalë talenti. Në qoftë se ti ke një dhunti ose një talent dhe nuk e kultivon atë, do të mbetet thjesht një ëndër në sirtar. Qoftë se kultivon dhe ka persona që të nxisin për të bërë këtë gjë, atëherë ndryshon puna. Se mund të kesh arritje në talent. Ndizën shumë drita jeshile, e kuptoj. Dhe ndërkohë ju merrni pak edhe me teknologjinë dhe ndikimet e saj. Jetojmë në një botë që sigurisht teknologjia vazhdon të thotë në përditshmëri zhvillime të shmendura do t'i quaj, sepse nuk dihet ku do të shkojë kjo çmenduri e shkencës. Teknologjia. Përse këtë botës teknologjike? Megjithëse Bezos kishte bërë një lloj autokritike para Kongresit Amerikan që kishte tronditur familjen amerikane me rrjetet sociale. Teknologjia nuk është kjo që shohim ne tani. Teknologjia ka ekzistuar gjithmonë. Tani e kemi në duart tona. Gjithë filmat që dikur i shikonin si fantashkencë, sot janë mëse... Sot janë në realitet. Shikonin James Bond, kishte një orë celular. Kishte një makinë të turuse, cilat i ketë ti tashin në dorë ato. Është parashikuar, le të themi, kjo ardhmëri? Nuk është parashikuar, ka qenë ekzistuese. Ka ekzistuar që në ato vitet, 50-60, ku di unë, dhe të ashtë i bodali në dritë. Edhe gjitha këto filmat që i kolim si fantashkencë, që i pëndjekin njerëzit në përmale, njerën tjatrën, viruset e ndryshme, po e shikojmë të ashtë i në përdishmëri një jetë. Dhe gjera, akoma më të egra, kam për të ardhur. Mos në tremp... Jo, nuk të tremp, është realiteti. Për mira po për keqë. është realiteti. është realiteti që do të në qoj në zhvillime ndoshta apokaliptike. Fix. Se në qdo gje është e shkruar. Që që... Të shpresojmë që ta kemi të ardhmen edhe... Edhe sa për teknologjinë... Më të sigurt. Ju bej lutje këtu në liber prinderve dhe edukatorve dhe mësuesve. Qëfar për cilin në përmjet lutjes? Që mësoj fëmijëve diçka nga jeta, si të mund të mbijetojnë në kushte, shembull, nëse nuk do kenë internet, nuk janë mësuar pa internet fëmijët, nuk janë mësuar pa celular. Pra ka zgjidhje dhe kjo bot, nëse kjo bot virtuale një moment do të ndërpritet? Nuk din të bëjnë asgjë fëmijët. Mos është kjo apokalipsi që ju përmendët pak më parë edhe parashikoj dhe kjo gjë. Do kthejmi përsi, do vikoha, do kthejmi në primitivitet. Nuk do ketë korent, nuk do ketë gjera, nuk do ketë bukë në përdyshane. Nga se niseni për të arritur të kjo konkluzion? Nga lufta e të kundërtave që shkatërojnë dhe prishen, zhvillimi ecja për para, sjellë dhe kthim mbrapa, regres. Po, çdo gjë ka... Ka një cak. Po. Ju është ikonit të tilë. Edhe ju lutem duhet të mësojnë në fëmijit të ndezin një zjarë pa patur shkrepqa po qartë matë. Mjetet kryesore. Të mbledhin dy kërpudha për të mbjetuar, të mësojnë të dy ilaqe nga lullet e... Ju mendoni se kjo utilitet, kjo praktik duhet aplikohet të shmë të këfëmijet është një gjë e mirë, është një gjë që do t'i nxjerrë ata nga kryet vicioz i kryet zhvillimeve ekstreme. Po, pra janë bërë fëmijit, janë bërë robotë, i qikon vetëm kështu, thiri bej qatë duash, në faktë pjesa e dytë e emisionit do të mbetemi të krimtaria juaj për fëmi. Për të mbetur të këndvështrimit tjetër i jetës, të kjo filozofi psikologjike, më ka bërë për shtypje edhe një kapitull tjetër që ju mereni këtu, është jeta dhe vdekja.
në fakt ka shumë qasje, shumë zhvillime teorike rreth këtij dualiteti. E jeta dhe vdekja. Ku fokusohen ju tek ky lloj këndvështrimi? Që të ketë vdekje duhet të ketë jetë. Po natyrisht. Pa jetë nuk ka vdekje, është vazhdimësia biblike, ose të gjitha fetë e deklamojnë në një formë mënyra. Pa lindje s'ka vdekje, pa vdekje nuk ka lindje. Unë shkoj edhe më tej, në derë në përjetësi. Janë duke shkuar dhe një libër tjetër tani që kthehet. Kam lexuar në fakt përkthim të Timoflokos për teoritë kabaliste, po besoj ju nuk i prekni. Jo. Për të mbetur aty po, shikoj që keni në shenjuar disa faqe po. Njëri i tetë ekziston dhe njëndit pëtej për masave njërzore. Në të shkuptim? Ka marë si shembul trupin e njeriut, i cilin gjason me gjithësinë. Edhe sejmë këtu, në qopë se marim si shembul trupin e njeriut, të këtë pas... Keni parasysh? Do shta mbetenin edhe të këthenje e Sokratit di një gjë që s'di azja, po i të kaloni këtë? Jo, unë kam arru, si shtashin fillim, që zdo gjë e kam me shenë nga jeta, dhe thërë për të përbejnë krasim për shkrim të trupit të ndër universit. Të lutem përdore imaginatum për të kuptuar sa më mirë këtë shembu. Kokën e krakasoj me qjelin. Për të desa janë yjet, flokët, trupin me tokën, kembët me fushën elektromagnetike, cila kratë në banë edhe trupin. Edhe... Pse kjo përqasja? Për të kuptuar më mirë... Krasimtare, e kuptoj. Ate që ndoshtë të realizon njëri unë për ditë shmëri një jetë në vetë. Ethem, duke filluar nga qjeli, cili gjason me avënën e njeriut, ose shpirtin e ti, si në pafundësi, ashtu edhe në përberjen e padukshmërisë. Flokët janë panurta, shpesh dalin të rinë dhe bjen të tjere, gjashmëri e ujeve, sa e përpiqesh ti numërosh, ato nga trojnë më keqë, dhe nuk... Ndo shta mbetemi të kajo sentenca e Sokratit, që the mund, di një gjë që s'di asgjë. Për të konkretizuar, po, shikoj që keni edhe një moment tjetër aty të nënvizuar, po. Kër ekziston jeta dhe vdekja, ekziston edhe palasja dhe ferin. Si rjedhojë, ekziston diçka me madhe me fushit plotë, a i të të cilën e quaj më zotë. E ka mund tjetë zotë i... Po, pra kryu e si, është është një loj orientimi, po, në besimin personal të njëri jutë. E kaluar a jote, ose shpesh edhe, eksperiencija të tjerve, betë vrastaris a artmes. Rëndaj, jito me frikën e lirisës i jetës dhe jo me frikën e vdekjes. Okej, më vjen mirë që e silni këtë përqasje në librin tuaj. Keni kontaktuar me pjesën akademike, letë themi me pedagogë që janë pjesë elementit të filozofisë dhe psikologjisë, për t'i bërë këto shembuj edhe më praktikë. Sepse e di që libri është pritur mirë, ka pasur opinione pozitive. Ka pasur shumë opinione të mira, mirë po nuk kam komunikuar me njeri për moment. Ndëri tani, shpresojmë që bas kësaj dalje publike të ketë një interes libri edhe brenda botës akademike. Shiko Beni, dhe nëzorëm kopertin e librit në ekran, do t'i lutem edhe një regjisë të nëzirë kopertinë në parë. Kopertina është një realizimi juaj. Me të shikoj është një njeri dhe disa njerës që mund t'jenë fëmi, mund t'jenë format të ndryshme, përdiqëmëri, ku dionë, fëmjeria, moshë adoleshente, rritja, plakja, shikoj shumë silueta brenda kopertinës. Është e që shkruaj dhe në parathenje, brenda një karakteri, brenda një personi, fshien nga pas shumë karaktere. Dhe këtu, nga mbrapa janë karakterit e njeriut. Janë ato maskat që përdor njeriut gjithmonë. Takoj ty, buzëqesh. Takoj tjetrin, e shikoj me i natë. Janë gjëndjet njërzore. Êshtë kopertin në vaj, është... Akuarel. Êshtë akuarel. Ndërko do t'i lutem regjistë të më nëzirë edhe pikturën fundore të librit,
e bëj për një arsye të caktuar. Ju në libër diku, Beni, thoni që tre ngjyrat që ka Kopertina, që është portokallia, që është ngjyra e kaltër dhe ngjyra e zezë, pasi lexon librin, njeriu kupton tre gjendjet e tij shpirtërore. Ndoshta ne do t'i japim se do kalojmë në publicitet, kohë edhe shikuesit, dhe pastaj shpjegojmë tre ngjyrat e gjendjeve shpirtërore që ju keni ofruar, por t'i japim një mundësi të mendohet shikuesi gjatë kohës së publicitetit, dhe në pjesën e dytë pastaj e bëjmë edhe këtë shpjegim. Nuk e di jetë dakord apo jo. Shumë bukur. Mirë, atëherë do të kalojmë publicitet. Publiciteti na ka rikthyer sërish në studio, zonja dhe zotërin. Ju kujtoj që jeni duke ndjekur Info Ftesë, me mua Vion Tjeti ftuar në studio, Arben Trebicka, artist. Beni, e përkufizuam këtë fjallën artist me fushat që ju buloni edhe sigurisht keni në vetën tuaj. Thamë që në pjesën e parë njerëzit, shikuesit, teleshikuesit, do të mendoheshin pak për Kopertinën fundore. Do t'i lutem edhe një herë gjithë të manxhirë Kopertinën fundore, ku spikasin tre ngjyra, portokallia, e zeza dhe e kaltra. Ja ku jemi. Bëjmë edhe pak shpjegim. Shpjegimi i kësaj është i gjendjeve. Që sa po folëm, shikuesit në vetë vete po mund të kenë. Po? Kjo shërben si një test shpirtëror, nëse përqendrohesh te ngjyrat, ajo ngjyrë që të rreqë më tepër, të regon dhe gjendet tende të brendshme shpirtërore. Atër, ngjyra portokallit, shfar nëzirë si gjendje shpirtërore? Portokalli është diçka e ndryshme. Është një diçka normale. Ndërsa... Ngjyra e kaltër? Ngjyra e kaltër është logjike që është tregon lumturinë dhe... Ngjyra e zezë? Mërzinë. E kuptoj. Atëherë njerëzit besoj edhe kanë pozicionuar dhe kategorizuar vetën e tyre brenda tre ngjyrave që ju propozoni në kopertinë e librit. Ajo ngjyrë që tregon më tepër. Bëhet edhe prangimi shpirtëror. E kuptoj. Mirë, Beni, do të kalonim pjesën e dytë, sikundër lajmëruam tek letërsia për fëmijë. Ju keni tre libra për fëmijë, e keni filluar me Ilaçi Dituriz, Vjersha për fëmijë, pastaj keni vazhduar Për mua s'ka enigmë, Vjersha dhe Fabula për fëmijë, dhe sigurisht keni vazhduar me Pjesë e një bote imagjinare, që janë Prralla dhe këto për fëmijë. Si lindë frymëzimi që ju të përshtateni dhe të shkruani letërsi për fëmi? Jo se bërni të një gjithë jashtëzakonshme, ose sigurisht ka shkrimtar për fëmi në çdo kohë. Letërsia për fëmi është diçka shumë e vështirë. Po dhe që duhet inkurajuar, sepse për një kohë të gjatë ne nuk kemi pasur autor dhe letërsi për fëmi, të paktën për vitet e tranzicionit flasë, por që sigurisht është një tregues i domosdoshëm letërsia për fëmi. Këte kam si dhunti brenda në vetë vete, se gjatë gjithë jetës jam marrë këshme me fëmijët. E theksojmë që në kryet e erës... Kisha dëshirën të bëja... Sigurisht shkruanit. Faktikisht, filova me poezi. Keni vazhduar me fabule dhe pas e keni edhe Prallën. Filova me poezi për të rritur. Filova me poezi për të rritur. Pas taj, thashë... Për fëmi, do shiten më letë. Se në trejke kërkojnë më tepër... E menduat si një gjetje për munges tregu, apo sepse ju ndjeshit më mirë duke eksperimentuar? Jo, në fakt shikoja në rritet sociale, se të gjithë hitë një vetën poezi. E të në qofë se edhe unë poezit, të bëjmë një nga këta. Njëjtë me ata. Ja përbiku gjithmonë të bëj gjera të veçanta. Të silësh këndvështrimin. Atë këndvështrimin që shpjeguat edhe tek pjesë e parë. Mos bëj gjera si zbejnë të tjeret. Asi përsëritur, asi bezdisur. Dhe vendosa të shkruaj një për fëmijë. Bëra librin e parë, të cilin e... Ilaçi Dituriz. Ilaçi Dituriz, se Ilaçi më i mirë është Dituria. Do t'i lutem regjist të kalojmë me kopertinat e librave, po Dituria e njeriu të mbetet Ilaçi më i vyer. Tek i libër e kam bërë dhe me skica nga brenda. A ka dhe skica të uja? Fëmijët. A, fëmijët mund të ngjyrosin, mund të ngjyrosin brenda. Ka utilitet edhe kreativicion. Libri juaj, po, e kuptoj. Desha të bëja diçka të veçantë.
Dhe është në fakt një botim i veçantë, nuk e kisha parë brenda në fakt në pjesën e. Dhe libri tjetër për mua ka enigmë, për cili ka të veçantë. Vjeshën për sillni fabulën si risi aty. Po, por ka edhe pika pika, ka fjalë të cilat mungojnë. Do të thënë ju kërshërinë, risni kërshërinë. Do t'i plotësojnë me. E kuptoj, pra sillni lojën imagjinare për të rritur kreativitetin e mendimit. Mungojnë pikat, mungojnë. Për mua s'ka enigma. Do të thënë edhe një fëmijë mund të gjejë ato fjalë. Gjenden, e kuptoj. Ndërkohë që ka gjetur ato fjalët ose me fjalë të tjera, nga faqja përballë ka pastaj për të krijuar vetë një vjeshtë, një poezi të tillë fëmia. Do më dhënë është diçka prape veçantë se e inkurajon dhe fëmijin të bëjë diçka. E kuptoj, shumë interesante gjetja. Tili në mësim, 2 plus 2 bëjnë, thotë mësuesja, pika pika. Kush e di dorën të ngrej, të gjithë nëzënsit, pika pika dorën, po unë valë pëse mos e ngre. Hëmo tili, po në thuaj, sa bëjnë 2 edhe 2, njëherë që ti ngrejt e dorën, mos të ngrejmë ne në pika pika. Do më thënë, përgjigjet janë këtej matanë, do më thënë, gjitha pikat ka një loj përgjigje, i referojnë një loj përgjigje. Me këto, përgjigjet këtej mund të kryoj një vishë të ti, mund të kryoj në fjallët e ti. Ta kryoj fëmija, po e kryoj një? Ta kryoj fëmija, pra. Nëzis në fantazin e fëmive. Unë kam një vlatë të vogël di pjesën pika pika, mami sa herë bën pazarin, logarit i bën a i. Në fakt, unë se di përgjigje, ngrita dorën si të gjithë, doja thjesht të kruaj, por edhe koka bën gabim. Pra fjallët qeles që mungoni në të katër strofat, janë ngritën, mësim, shumë zim, kokën. Me këtë fjallë mund të kryojë. E kuptoj. Bëhet për arendës pjesa e vazhdimësis. Pikërisht pandaj kam qësuar dhe për mua s'ka enigma. E kuptova, shumë e qartë. Mund të gjejë atë, edhe të kryojë një kohësisht. Ati ju them dhe kushkoja në disa shkolla, e të që nuk kam, unë jam një thjesht njeri, nuk kam as birë, as gjithë dalojëm, që jam shkrimtar, apo jam kudion qare pitete mund të venë. Për dhe sa jam unë këshu, mund të bëshë edhe ti. E ju them, ben një dy reshta, e kryoj në diçka. E kuptoj. Dhe shumë gjenës më kanë berë në moment vjesha. Keni komunikuar me gjenës të ndryshëm? Apo fëmi që sigurisht kanë marrë në duar libra tuaj? Shumë, në më dhe më kam bërë shpështypje. Një shkollë kam vajtur për erë të dytë dhe një vajzë e vogërë në klasë të katërt, ku dionë. Shpër e ka se? Një si librush këshu me poezit të sajat. E kuptoj duke u nëzitur nga fantazia, e kuptoj nga fantazia libri tuaj. Po, prala mbetet pak me vështirë në fakt, si gjeni. Nuk e di sa e vështirë mund tjetë, për mua është diçka e lejtë. Për deri sa ju e kryoni. Është tjetë stjesht imaginatë. Për i kështë dhe kërë dhe titulli pjesë e mbote imaginare. Qëfar si li ndryshe prala të tua, ja? Qëto njeri mund të... Këto prala që janë për fëmi. Esim edhe me kopertinën tjetër, me ndihmon regjia, me pjesën e pralave, pjesë e një bote imaginare. Duke shkruar të prala, më pëlqyen shumë dhe kam shkruar dhe mbi 30 prala të tjera tani. Pra keni gati një botim tjetër. Bota e magjepsur e yjeve Ylli, Lulja, Deti, Maria, Bredhi, Milingona, Ylberi, historia e mbretit Farktar, Qenushi, Dhudhu. Dhudhu. Emrat e personazheve prala tuaja gjithmonë janë fantazie juaj. Edhe Dhudhuja. Më beso, është shumë vështirë të gjesh emër, mund të shkruash një liber dhe nuk mund të gjesh një emër. Po, më duke se ju e bëni lehtësisht të gjë. Êshtë pjesë talentit. Dhudhu, Qenushi Dhudhu, Dhudhu ishte një fjallë, Dhudhu është një qenush me fantasi, që mund të fliste dhe gjunë e njerëzve, edhe Dhudhu e kishte emrin sepse kishte dhuntinë të fliste. Dhudhu, dhunti e dhuruar. Mbetemi prapë të këfilozofia. Shpjegojnë shumë gjera, po, e kuptoj. E kuptoj. Në fakt, Beni, po ka që interesant, janë edhe personajet, tuaja, ju jeni edhe autor
programi për fëmijë, programi televiziv, sigurisht janë dy personazhe shumë interesantë, të cilët janë bërë shumë të dashur për fëmijë, zbulojmë. Pimbi dhe Pumbi. Pimbi dhe Pumbi. Mbetemi prapë te kjo fantazia e pagëzimit e emrave. Ç'është Pimbi, ç'është Pumbi? Pimbi është një fëmijë ose një kafshë trazavac, i bezdisëm, i ngacmues, ku di unë, ndërsa Pumbi është më i matur, më i pjekur. Do t'i lutem regjisë të më nxjerrë edhe dy personazhet simpatik që keni krijuar ju, Pimbin dhe Pumbin. Dhe fëmijët vinë gjithë të dëshirë të njohin Pimbi dhe Pumbin. Po, shpresojmë t'i kemë në ekran në këtë moment, dhe ne ndërkohë bëjmë komentet e tyre. Ja dhe Pimbi dhe Pumbi, ndoshta dhe një plan më të madh që t'jenë më të afërt personazhet, se gjithmonë bën të dashur për pjesën e fëmijëve. Allo e rolin e Pimbit. Është vështirë se ju me sa di, përveç se i krijoni si personazhe ben, edhe i luani në një mini teatr kukllash. Edhe këtë teatrin e po s'keni një personazh, keni dy, dhe është shumë vështirë për të dalë nga njëra gjendje për të hyrë tek tjetra. Fillimisht e bëj kam bërë me çorape. Me çorape, mi ngjyrosa me dy sy. E kuptoj, imituat pikërisht personazhet. Pastaj ktheva në kukullë kështu. Dhe kemi referë të parën, në mbajmend ishte në karantinë, kur ishte çdo gjë e mbyllur. Periudha e pandemisë. Dhe dolën gjithë fëmijët e pallatit. E kemi eksperimentuar të pjesë e pallatit. Po, kemi bërë nyrjet e pallatit. Kemi argëtuar fëmijët. Dhe disa presigjatorin, magjira, numra shpecies i beja. Këngë, valë, njërë teatrën, do më dhe në gjithë njëzit ishin të mbyllur brenda në përshpi, kurse ne për një parti poshtë të jashtë pallatit. E kuptoj, gjenit kohën edhe t'i argëtonit. Dhe ishte, më pëlqyen shumë. Njërzit për nëzirë nga periuda stresante. Ata fëmi këshim bërë dhe këshim pikturuar edhe token, njërën teatrën, vaksina, ku di unë gjera, këshu këshim ishte një... Fantazia e tyre... Po, këshim ishte një shumë e bukur, të rinjë diska spektakulare. E vazhduat pas taj mëtej pas periudës e pandemis? Jo, jo, ajo ishte thjesht. A thjesht aty. Pas taj ju fokusuat e programi juaj televiziv me këto dy personaje. Si autor programi për fëmije, sa përgjegjësi ka tek autori, ajo që ti kërkon të mesazhosh, të sjellësh në formën e kumtit, mesazhit? Përgjegjësia është shumë e madhe. Nuk mund të bëj dot çdo njeri. Po pa tjetër. Dërsa unë, sepse kam kërkon një përvojën e kaq viteve që merrem me përvojë, po. Duke njohur botën të fshehtat, dëshirat e tyre. Ari t'i kap në gjithçka. Për benin Pimbi apo Pumbi? Pimbi sigurisht. Pimbi mbetet kryefjala e zhvillimeve historive. Pimbi më pëlqen më shumë, sepse është tip ngacmues. I shkafët, i zgjidh situatat, del prej tyre e kollaj. Është torollak ndërkohë. Torollak në kuptimin e naivitetit apo bën sikur? Po, bën sikur. Se kështu gjithmonë duhet të ketë një zgjuar, një... Po, vjen dy personazhe, dy situata, dy gjendje përballë njëra tjetrës. Si punë magnetit, cilat o do shtyhen, o do të rriqen. E kuptoj. Pra ju keni filozofinë, atë filozofi që e realizoni tek libri për të rritur, sigurisht e sillni... E ruaj dhe në çdo... Po, në çdo lloj botimi, e kuptova atë piknisjen edhe gratskën tuaj për të vazhduar. Në fakt, libri tuaj i parë, pasi folën për librat për fëmi, do t'i kthesha dhe njërë këtë vështrimi tjetër tjetës, ju thoni e mbaroni librin me sentencën, thesaret më të shmura gjenden vetëm poshtja stekut. Në faktu nësë difusja gjithë poshtja stekut, këto thesare. Qofta ato të fëmive që të letërsis për të rritur? Ashtu është se, ndërkohë që të gjithë të tjere të bjenë gjumë, onë qohem që gjejmë momentin për të shkruar. Atër e shkribi dhe trupin në qetësi, nuk ka dhe zhurma jashtë,
Do më dhe në kur e ke kokën në një astek, të vinë pastaj mendime të ndryshme, të vinë ose një ndër mund të akthesh në një prallë, në një diçka. Fantazin të uaj. Pandaj aja është një thesar. Thesar i gjendet poshtë i astekut. E kuptoj. Dhe unë do të jepja një aktualitet edhe më kuptim plot, gjithë librat me të një loj thesari për t'i gjetur poshtë i astekut, për të vazhduar ditën tjetër me, ku di unë, episodin, faqen e radhës, kapitullin e radhës, librat të mësojnë të mos gabosh. E bën jetën edhe më të mirë, besoj, këto loj personajësh, me të shkuarat bëmat të artëme në tyre. Prandaj libri ka qenë dhe do të mbetit, ka egzistuar gjithmonë në kohë. E kuptoj. Kështë është diçka e veçantë dhe... Pavarësi se nuk më bën përshtypje që kam shkuar këto libra për sëri, ndje një kënajsi që kam shkuar se... Se nuk ju bën përshtypje, se e shikoj këtë pjesën e modestisë. Që në fillim të emisionit, në vazhdim si... Nuk më bëjmë përshtypje se nuk... Se gjdo njeri mund të bëjë. Unë thjesht kam kushtuar pak më shumë kohë se dikushtu... Jo, gjdo njeri mund të bëjë, në fakt. Po, mund të bëjë. Ose mund të bëjë, po jo të prejtë suksesi. Për dërisa e bëra, unë mund të këtë bëjë të e mund të bëjë të dikushtu jitër. Thjesht duhet kushtosh kohë, në gjdo gjë. Në shdo që është bëjmë, është unë të ai kapitulli dhutia dhe talenti, për sëri. Në që fëse kushton kohë në diçka, mund të arrish qëllimin. Në arrish realizohet, atë gjë që do fort. Kur ke një talent, në që fëse ke dhutin tine, pastaj arrin diçka shumë më tëjpër, në bik të talent që ke. Që që... Më thatë pak me herët që keni në proces... Le themi plane botuese edhe 30 prallat tjera për fëmi? Ashtu kam me bolek. Kam bi 30 pralla, kam bi... Mund të kem bi 2000 poezi. Që janë për fëmi? Jo, që janë për të rritur. A, janë për të rritur. Po flasë për pjesën e fëmive? Janë prallat e tjera. Dhe këto që po shkua, se këto ishte një si provë, mund të themë. Aha, që e këni ka jore sukses. Janë shumë të bukura. Të gjitha kanë shumë këshilla brenda, kanë mesajë shumë të forta. Pa tjetër. Të këndshme që mund të kuptojnë njerëzit. Kurse këto tirat janë akomë të bukura. Janë edhe më të bukura. Kurë qikojnë në dritën e... Letë të presin ende shikuesit dhe të kërkojnë librari botimet e ardhshme të radhës. Ka një personazh tjetër, po ka që interesant në prallat tuaja që mund të përveçojmë në këto që do të vinë, coming soon? Ka shumë se janë me... Një personazh që veçojmë. Janë me... Jo, se unë u dashurova me emrat e personazheve tuaj. A, personazhe... Dhudhuja, Pimbi Pumbi... Në pyllën e shtrigës... Ka një personazh aty interesant? Ndoshta s'të vjen ndërmend më tani. Edhe emocioni televiziv i bën të vetën ndonjëherë. Kur të bëjmë që të kemi pranë ca gjëra që bëjmë të themi. Atina. Atina. Në pyllën e shtrigës Aktina. Atina ishte një personazh që ishte si shtrigë, po ishte e keqe, por ishte e mirë në zemër, në shpirtë. Si përfundim, doli shumë e mirë. Konvertohet në mirësi. Ka goxha emra, përshëmë këtu vështirësoha të gjeja një fatkëtari Din. Ishte betë fjallë për në Indinë e lashtë, ku dihon, me mbretër, me këshu njërë në teatrën. Edhe ishte shumë vështirë të gjenja një emër, gjitha emër Indinë. Më pëlqen pjesa, më pëlqen pjesa e fantazisë që e keni këshu... Ishte mbretë i farkëtarë. Shumë të kultivuar dhe të zhvilluar. Mbretë në një moment. Ka shumë... Keni guxuar të vini pjesë teatrale të shkruar nga ju, dhe më thënë, t'ja uqoni teatrove të kuklave, sepse ka munges në fakt edhe për pjesë teatro është për fëmi në Mos Gaboj, për pjesë komtare.
këtu është një çik si vështirë, se është Shqipëri, dhe është shumë vështirë të çashni për këto. Po gjithsesi ju keni pjesë teatrale, keni tentuar të shkruani? Kam bërë edhe për këtë për Portokallin. A keni bërë edhe material për Portokallin? Mirë, po nuk kanë. E kuptoj, e kuptoj. Megjithatë do të vi momenti edhe dhe këto të bëndë ato realitet. Kam ndryshuar këto emrat e mund të bëjnë Pimbi dhe Pumbi. Aha, e kuptoj, e kuptoj. Të njëjtën skenar. Aha, e kuptoj. Pra i sillni edhe më të aktualizuar edhe më të rritur, besoj, edhe më interesant në filozofinë e tyre të përfaqësimit. Jo, nuk është ashtu, është kundër të asaj, i kam bërë, ajo ishte për vitet e efemerisë të këtyre. Dhe këtyre u pushtatet Pimbi dhe Pumbit për moshën që kanë. Kështu që asgjë nuk ikën në kotë. Si e shikoni në këtë moment letërsinë për fëmijë? Është në vendin e duhur, i thot gjërat siç duhet. Asnjëherë nuk ka impenjimin që duhet të ketë letërsia për fëmijë, sepse i dedikohet një moshe delikate. Flas tregu në përgjithësi, si vjen këndvështrimin tuaj? Tregu në përgjithësi është në qoftë se nuk je fëmijë në vetvete, nuk mundet të përcjellësh. Po jo, në fakt si e shikoni? E shikoni premtues? Është premtues, sepse pikërisht kjo ishte emra si ju që vazhdojnë të prodhojnë. Se fëmijët 300 sa më shumë, 300 më mirë, e si fin gjenë. Mbetet në memorien e tyre. Kam shkruar dhe më shumë për fëmijë dhe jo për të rritur. Jo se nuk kam mundësin të shkruaj për të rritur, shkruaj dhe shumë më mirë, një po letësia për fëmijë më treqë më shumë. Pra, emra primtue si puna juaj bëjnë që letërsia për fëmijë tjetë në rrugë në duhur, letëve me vazhdimësia e shkrimësisë saj. Po? Emra. Athina Bino ka shkruar për fëmije, Odisej Plaku, janë ca një radhe re shkrimtarësh që shkruajnë për fëmije. Nuk e di pse në kokën time ka ngelur emra si Adelina Mamaqi, Gaqo Bushaka, ato Gaqo Bushaka dhe që nga ka rritur, që nga Cufo. Janë që nuk arrijen, Cufo dhe Bubi Kacurel. Ata nuk arrijen. Se u rritëm atë frymë dhe... Më ka bërë në fakt edhe një libër për shtypje 7 kotelet, për kujtoj e një ditë me ca miqë, nuk e di kishtë edhe një loj ilustrimit bukur. Unë kam dhe një astek me 7 kotelet, të shëmbizu shumë në dorë. E ishin në fantastike ato. Në fakt, në njerë botimet për fëmi, nuk e di pse lem për dëshiruar, me pjesën e ngjyrës, kopertinës, duket si kur bëhen me ngjyra shqiptare. Dhe mua më duket si kur fëmijëria jonë ka pasur ngjyra më të bukura në kopertinat e librave. Jo se duhet bëhem nostalgjik për një x-ko, po them që i kushtojmë shumë rëndësi imazhit kopertinës. Është përgjedhja grafike. Për shembull, dikur, vinte ai Xhaxhi Piktori dhe pikturonte Cufon dhe Bubin dhe Kudiun njërin tjetrën. Ndërsa tashi e merë të printuar nga interneti. Kurse e ngjyrat në njërë dhe tjere tjere. Nuk e di, Safo Marko më kam betur në kokën time me ato ilustrime dhe saj. Atere shdo gjebë eshe me ilustrime, mi po pikturoshin me dorë. Ndërsa tani dali shdo gjen nga kompjuteri. Shqy që nuk dele njëta... E kuptoj. Kemi pasur fëmijërin më të bukur, e the me plot gojën dhe me bindje të gjë. Kemi pasur dhe s'ka potalur fëmijërisja që kemi kaluar në. Të shpresojmë që gjërat do të bëhen edhe më mirë. E jemi të kjo zhvillimi i teknologjisë, jo në regres, po në progres. Ta shikojmë gjysmë në gozës plot. Mirë, do të kalojmë pjesën e tretë tek ekspozita tuaja. Kalojmë publicitetet dhe flasim pjesën e tretë për to. Publicitet. Publicitetin a ka sjell në pjesën e tretë, infoftezojnë dhe zotërinjë, ju kujtoj që jeni duke ndjekur këtë emision live këtu në televizionin Sot Shtatë, me mua vion të jeti ftuar në studio Arben Trebicka, Ben si artist që ju kam pagëzuar që në fillim të emisionit, do të ndalemi tek pjesa ekspozitave tuaja. Prekëm letërsim për të rritur, prekëm letërsim për fëmijë, mbetemi tek ekspozitat.
keni arritur të realizoni ekspozita me punimet të ndryshme që vinë nga riciklimi, keni ngritur në artë edhe lojrat vjetra tradicionale. Si ka ardhur kjo ide, kjo mendim, kjo piknisje? Përderisa jam marrë gjithë konë me fëmijet, pa tjetër që do ishin dhe lojrat? Ishin lojrat, ishin pjesë fëmiris tonë. Një fëmiri cila nuk ka për të arritur kuru. Gjunit i kishim me gjak, duart me gjak, buzqeshen e kishim dhe në vesh. Kemi qenë të lumtur. Me robat e grisura me arne, mirë po kishim lumturinë. Një gjë që sot mungon. Sot mungon. Mundohen ta marrin nëpërmjet tabletit, thamë, dhe botës teknologjike, rrjeteve sociale, lojrave, online, ose jo online. Kjo i ka mbyllur fëmijët në shtëpi. I ka bërë më fabrik, më të fabrikuar, më... Nuk kanë asë nuk lëvizin, asë nuk meren me sport, janë shumë të rata që meren me sport, ndërkohë që ne... Kishin sport gjithë kohës. Po e kuptoj, një pikë pyetje e madhe tani në fakt për rritjen e fëmijëve. Dhe kjo më shtiu të bëja dhe këtë muzeun shëtitës, ose ekspozita në të gjithë Shqipërinë, apo në disa qytete? Këte kisha synim për të bërë, mirë po nuk kam qarë do dherë tani. E keni realizuar vetëm qytetën e Korçës, besoj. Ecim me pak fotografi në fakt edhe bëjmë edhe një lloj komenti. Më ndihmon regjia me fotot e pjesës së tretë. Kjo është një kukull e fëmijërisë? Këto janë tjetër gjë. A janë, besoj, në këto ekspozita me mjetet e recikluara? Me mjetet e recikluara. Po mirë, me që jemi tek pjesë e riciklimeve? Me copa guri. A janë, është një kukull me copa guri? Po, këto i kam marrë këtu në Gjollë. Gjollin e Pogradecit. I kam marrë borgjë nga Pogradecit. Liqenin tonë, po. Kam bërë disa të ndryshme këshu, ishin shumë të veçanta. Shumë interesante janë. Dhe më dhe është një diçka që mund të bëjë gjdo njeri. Një jo gjdo njeri, unë vazhdet të këmëngull që jo gjdo njeri. Ashtë ishte është idea. Duhet edhe pjesa e talentit të bashkohet edhe me fatin edhe të arish të përshfaqesh vlerat e tua. Mirë, si me një tjetër foto, këtu jemi... Edhe këtë janë me guru. Në mos gaboj është imazhi i simbolikës shkollës për Shqipe. Po. Apo të seja e Korçës, po, po, po. Me indikur me pende dhe me... Me pende për diturim, po, po. Pa pjesën e pushkës. Mbi copat e gurit... Edhe këto janë gurë nga Pogradeci, po më thua, jo. Edhe nga Pogradeci dhe nga lumejt e Ersejkës. A, nga zonat e Ersejkës. Pra, në simbolika e diturisë, arsimit. Se gjatë, për gjatë lumit ose gjollit, janë me lëmuar si përfaqja, për të ngjitur këto. Ja, për të ngjitur ato, e kuptoj. Tipi instalacionesh. Kam kapur figurat të vjetra që i kam ngjitur aty dhe duket një gravurë. Duket interesante, në fakt. Ecim me një foto tjetër. Këtu nuk e di... Edhe këtu kam bërë... Êshtë një imazh? Janë punime të cilat i bëjnë drasë dhe në... Jemi në figurat biblike besoj të kishës? Jo, jo, kjo është titër gje. Êshtë titër gje? Êshtë pagane. A, është simbolik pagane. Êshtë një imazh i vjetër, nga librat e vjetër i kapja. Unë thjesht bëjnë këto kornizat që dalen duket si në mermera, jo. Duket një gje veçantë. Është fantazia e punës të uaj. Dhe është një gjë shumë e thjeshtë, që bëhet vetëm me stoko dhe me dru. E kuptaj. Ecim regjia. E kjo pësërim e gura, është një taj gjë. E keni vizatuar gurin? Jo, duket si e vizatuar, po thjeshtë nuk është i vizatuar. Është letër e ngjitur. A, është letër e ngjitur në bigur? E ngjitën letërën, e kruan letërën, e mbetet vetëm... Nuk e të regojmë sekrete. Mbetet vetëm në stamba, s'ka problem. Për cilë,
edhe zanat ndonjëherë në kohë krizash. Nuk e bën çdo njeri. Nuk e bën çdo njeri. Është punë e vështirë po po. Qofse nuk të kapin duart. E kuptoj, e kuptoj. Edhe këto janë imazhe këto të ndryshme me copa druri të lyera me flet floriri. Mhm. Ashtu si. Dhe besoj janë foto të ndryshme pastaj njerëzish. Që ju e krijoni për të vendosur. Do me thënë, kap çdo gjë të mundshme që mund të gjejë, copa druri, copa gurësh, kështu dhe i kthejnë diçka, ju jap jetës. Pra, këto kanë qenë pjesë e një prej ekspozitave tuaja ata por në qytetin e Korçës. Ecim më tej. Prap nga këto... Dhe këto punimet, bësëri... E kuptoj. E gravurat të ndryshme. E keni bërë me kokre kafe? Po, me kokre kafe dhe me copa coffee litari. Time, koha e... Për kafe. E kuptoj. E kafe stonë në rastin konkret. Edhe ne kemi një kafe që i bëjmë publicitet. E di kafe në tonë apo jo? E, sigurisht, po gradec jemi. Kush është kafe jo? Prince kafe. Prince kafe. E këta me copa guaska që i keni nga deti. Cilat kanë gjitur përsëri pejsazhe të ndryshme, varka, mace, buf. E kuptoj, e kuptoj, është fantazia juaj pastaj që i jep atë anën e të pëlqyrës, të bukurës, të veçantës, interesantës. Do të them, çdo gjë që dikush e hedh në plerat, unë e mbledh dhe i kthej në bio. Po pra, jemi tek pjesa e riciklimit, ekspozita ricikluese që bëhet interesante një moment caktuar në ekspozimin që mund t'i bëjmë në ambientet ndryshme, zyrë, shtëpi, ku dion. Zoti Orgocka në Muzgaboj, është një dedikim për regjisorin dhe aktorin Dimitër Orgocka. Kishte ditë lindje dhe ja bëra këtë. Keni pasur kontakte me zotin Orgocka, besoj, përderisa ai keni qenë miq, ju ka bërë edhe një dedikim në parathënie. Po, na troqi pikërisht ky libër. Dhe gjithmonë vinte bashkë me Koco Qendrën dhe pinin kafen bashkë. E kuptoj, e kuptoj. Prap jemi në copë. U ngjitën dhe u bëmë shumë miq të mirë. E kuptoj, u krijuan një miqësi e fortë mes jush. Jemi prap në këto instalacionet me pjesë guri. Po. Edhe me gjyrat e ngjitura për sipër. A, këtu jemi në figurat... Ikona, ja. Ikona, ikona. Të botës kryshterë, po. Po, do të vazhdojmë me një grup tjetër fotosh, që kam idenë e lojrave. Kam idenë... Ju mi dërguat lojrat, atër duhet të kërkoj në telefonin tim, jemi live në një emision të drejt për drejt, për të kaluar pjesën e lojrave, dhe unë ja dërgova regjis, besoj do t'i kemi në ekran tani shumë shpejt edhe ato. Me të njëjtën mënyrë kam krijuar dhe lojrat e fëmijërisë që luanim ne dikur. Përmendim disa nga këto lojra. Loja me anshik, me fuga, me telefon të prishur. Me telefon të prishur, me shkruan... Në fakt shumë interesante ideja, ngjizja e kësaj pjese që ju ka vajtur në mendje. Është një gjë që dueshe dhe i mungon. Për të shkundur pluhurin e... Jo për të shkundur e haresës. E haresës, po është e nevojshme për... Për t'i nxjerrë nga rutina e përditshme që thamë, po e tabletit, apo e rrjeteve sociale fëmijë. Kjo është loja me glomka. I bëjmë një plan të parë, loja me... Me glomka, e mban mend? Se di, nuk e di. Me një top, hapnim gropa në... Aha, që i dhe i topi dhe pas të jepim dënime. Dhe i një topin, duhet të kap një e topin, e të godisht një ata që i këni në direkt me... Duke larguar me vrapë. Interesante. Sa persona ishim, apnin nga një gropë, dhe rinte zdo njerë imi gropën e ti, ati ku ngele i topin... E di, e kuptoj tani edhe e kujtoj. E kupton ti, po duhet të kuptoj në atë... Edhe shikuesit, po. Kjo është karoca me guzhinjeta, qerka me guzhinjeta që i teshim. Po, e kuptoj. E si ndërmënd edhe këtë loj
Karoca. Ishte një gjë. Në fakt e varfër po interesante, jo, makina e ëndrave të fëmijërisë. Mire, akoma këtu në gjoks kam akoma një shenjë. Aha, që jeni rëzuar besoj. Me këtë karocën, isha shtrirë barka. Mos më thoni që është karoca juaj e fëmijërisë suaj. Jo, jo, kjo është tjetër. Është një imitim i saj. Aha. Edhe ka një shenjë. Ma kafshovi aty dhe kam akoma shenjë. Kam mbetur. Lëja me ashikë. Kjo si është? Ashikët janë kockat e deles ose të derit, kockat e kyçit të këmbës. Janë ashikët. Gjepat i këshin bushu me ashik dhe me packape e bire. Një ashik i vinim një copë plumb që cikën e vithin nga satët elektrikut, e lithnim me tel aty që të beshe i rendë, ndërko vendosim ashikët në radhë dhe nga një distancë i gjuanim. Ata që ashik që i binin i fitonin. Aha, e kuptoj. E bëshin tanët. Një loj mënyre, po. Një loj mënyre për të qenë fitues. Kemi loj tjetër këtu kam i den? Kjo është kutia me kalbitër. Aha, aha, që e gjuanje. E mbushje, ka një film, sekuencë pas gjurë. Sina e filmi, po, që do të shpika topi. I Gjanfise Kekos, po, e kuptoj. Vendosin një copë skarbiti aty edhe pastaj zije e ovrima, zije e brima, i dhije flakë në mos gaboj, i thërita dhe unë fëmjëri stime. Karbituri zhdroshin gaz. Ndo njerë thyëshin dhe gjama. Thyëshin gjama, një shokje ka shenjë këtu akoma. A, mund tjetë goditur, po e kuptoj, e kuptoj, ka pasur dhe incidente. I këtë delë katë pesti. Po, ka pasur fuqi, ka pasur fuqi. Aha, loja karbitit. Po karbitit si siguroj Benon atë ko? Apo gjendëshin? Ka edhe tani karbit. Ka edhe tani karbit. Sepse karbit të jashtë që këta që ngjisin me oksigen. Po, në fakt ka qenë një lojë rezikshme. Kthehet në gas ajo dhe ka qenë një lojë rezikshme kjo e karbitit, sepse mund të godiste në fityrë. Ishin të rezikshme. Pse lojë me lastikje? Po, edhe lojë me lastikje. Qdo gjë ishte, ose me lastika me kapsula. E kuptoj, e kuptoj. Të zinin në sytë. Por gjithsesi ka qenë një fëmijëri interesante. Edhe kjo pjesa e... E bukur edhe kjo pjesa e lojrave të fëmijërisë. Të komplimentoj që ke nuatë e juaj. 100 lojra, mbi 100 lojra i kam qukë që janë me objekte. Pasaj brenda kësaj janë shumë lojra të cilat nuk janë me objekte, si telefoni prishur, si ajo me shambi. Po ato si keni realizuar telefoni e prishur? Jo, si është i kam shkrojtur me... A i keni shkrojtur që mos umbin memorien e kujtesës? Ose me kungulleshka. E kuptoj, kisha kungullesh, po bën dy kungulleshka. E sildërment, e sildërment. Po pse dy. Do doja që do të kisha shumë, do të kisha pasur shumë dëshirë që... Po jemi në tjetër loj këtu? Me... Loja me misrë? Koburja me misra. Si është kjo? Me një tel, vendosim një misrë aty, benim në të formën e kobures. A që ka gjuanta, jo? E fishin këshu dhe gjuanta, jo. E i dhe kokrën e misrë të lartë. E të dishte shumë. Si puna e të sa thumbave të voglja që kanë qenë të lastikët. Po, ato ishin lastikët me kapsula. Si për naturisht edhe kjo me misra. Jo, po thoja pak me herët që do të kisha dashur të isha pjesë e kësa ekspozita. Të kisha park të ekspozit. Besoj ju mund të lëvisnë për qytete. Pse jo mund të ketë një risjelje dhe në Pogradec. Dikush nga autoritetet e bashkisë, pjesë e kulturës, drejtoria e kulturës në ashen në këtë moment dhe ekspozitat jetë e pranishme në Pogradec. Fuga me shishkat e penicilinave, me tapën e penicilinave, të gjilperave, vinjen fije shkrepse dhe benjen fugën kështu. A po, që të vërtitej, të vërtitej. E qa nuk kanë bërë shqiptarët, edhe fëmijët shqiptarë në fakt. Nuk janë shqiptarë, nëse filorat kanë erdur, jo nga Rusia, jo nga Kudionë. Nga vendet ndryshme. Se jam interesuar dhe kam pyetur në gjithë botën, janë lojtër pozuar. Nuk ka pasur asë një loj shqiptarë nga këto ne, keni bërë një ullumtim? Nuk kam bërë, po që duhet këtë dhe lojra shqiptarë. Duhet këtë dhe lojra shqiptarë, duhet këtë shumë interesantë të evidentonim dhe të nëzirnim lojën shqiptarë. Po kjo që është? Kjo është kërcaska me qelës. Një qelës, një gozhdë, i lithim një qese, e mbushim e barut për shkrepseje,
e ithnim lart kërbinte poshtë kërciste. Aha. Ishte ose me qese kështu, bënte zhurmë, tip zhurmues. Ose me çelë shumë të goditur në tokë ose me një gozhdë dhe me një copë të dru. Në fakt do si në fillim kuqe mbi mure që trembin ato. Po, e kuptoj. Tipi pukafkave. Ballistët po. Ju në memorien tuaj i keni prekur besoj këto lëre që keni sjell. Si u shpëtuar asgjë nga me objektivi i memorjes. Sport ka e vogël, besoj se ke lojtë atë. Po, po, kjo. Një imitim i lojës futbollit. Po. E kuptoj. Kuptoj. Me gozhdë dhe me një detkë. Nuk e di që ja kemi foto të tjera. Janë shumë ta lojrat, janë loja mos mund ze, loja me... Jo, më vjen mirë që edhe bëni edhe një loj treguesit lojrave të tjera pëstaj. Këtu jemi? Janë birbilgat. A birbilat. Benim me këtë benim tre lloj birbilash. Me që bëshin me lëkurën e shelgut, mos gaboj, jo. Janë të tjera me lëkurën e shelgut. Po këto? Këto janë me kapaçkat e vazove. A, kapakun e vazove, në qofse prisje në këtë formë, ose në formën e asaj fesë, ose në të lesë. Lesë, po. Dinin këto lloj birbilash. Një me që i fut një tapë brenda dhe bente brrrr, si birbilin, ndërsa këto, dy llojet e tjera ishin të thjeshta. E kuptoj, e kuptoj. Interesante, në fakt të falenderoj shumë për gjithë këtë emocion që na i solle në përmjet fotove, këtu jemi. Kjo ishte shkrimi që benim dikur. Shkrim si? Shkruani me limon. Me limon? Me limon. Nuk e kam ditur. Me penë me unë të shkruani materë, pa taj shkruani me limon e një vinë një letër, ta jepja aty letërën dhe ishte bardë nuk duke i azje. A limoni kishte efekt që të afshin të shkrimin? Nuk duke, ajo që kështë shkrujtur. Gjurëma. Beje me ekur të nëzëjtë, ose e vinje poshtë flakës qiririt. A dhe e nëzirëte. Dhe e nëzirëte ato që kështë shkrujtur. Këto nuk duke si ato konspiracionet e sigurimit shtetit me diversant dikur. Për ato kishte një loj tjetër, ishte një loj tjetër boje që shkruani dhe nëzine e përdonim vetëm këta të sigurimit. Aha, e kuptoj. Dërsa kjo jona ishte e thjeshtë kështu me limon. E botës fëminore. Ja nuk e dinja këtë me limon dhe pastaj... E zakonisht ja vjeprim vajzave në... Me mesaje e dëshurie. Kërë shkon dhe në shpije e shikon të shimot shikon dhe... Do të ambyllim këtu emisionin me këtë emocion të bukur të mesajeve të dëshuris. Ju falenderoj dhe për këtë rritur. Mirë Ben, unë të falenderoj të pata në studion në këto tri pjesë. Folëm në dedikimet shkrimësin tuaj për të rritur, folëm për pjesën e letërsisë për fëmi, po edhe kënaqësinë që morëm nga ekspozitat që ju keni realizuar në qytetin e Korçës me punimet të ndryshme që vinin nga riciklimi, por edhe me lojrat të vjetra tradicionale të risjella artistikisht për të mos huaruar. Ishte kënaqësi e bukur që ju patën në studio. Kënaqësi për mua, ju falenderoj. Shumë faleminderit edhe një herë, natën e mirë që ju pata në studio. Nderuar shikues, ne kemi qenë në këtë infoftesë me Arben Trebicka. Ju kujtoj që kjo emision do të ritransmetohet nesër në orën 16 dhe takimi i radhës do të jetë në një tjetër me një tjetër të ftuar. Deri atëherë, natën e mirë.